A, Ludo, Ludo. Të kam thënë, jo me mua. Ty? Ty të presi sallamet e Italijes. Po, hajde. Hajde, nisje. Të sfidoj. Ha, ke guxim. Halo, kam respekt. Të djo se du respektin fare. Djerë ku aty? Po fare. Unë di që më të gjujt. Sulu. Po s'ta mbani e frikacak. Oke, falë. Pa, po, të në kohën me në, sa shu të më thirë. Oha, a di që të vjen një farë nuk e di. Një asi gjumi që s'mën është mi majtë ty të hapë. Dhe që të drita pak të rana. Unë është e çuditshme, po gjatë ditës nuk më ndodh kur të. Do me thënë, në 2 muaj mund të ndodh 2-3 herë në një moment kështu, po jo gjumë, po e ke parasysh thjesht me mbyll syt, me u ndje pak si e këputur. Nëse moment tjetër. Ti edhe po flen herët po më duket, a? Unë? Jo, më që herë. 3 mëgjezit, 4 mëgjezit për ditë. Mirë po na ditë fare. Po dhe të na nashta. 200, 300 e kemi standard. Po. 2 orë pa ora 3 njerëz ka shans. Nuk bim herët. Na përkundrazi bim shumë vonë e qonë herët. Po, shumë pak që. A bisedat po dhe zë mbasi në vonë gjumë. Kjo që e kena të bru. Jo, edhe më ramu, u mërdhezën. Ajo dihet, do me gjumit është do me thonë baza. Kret e kundërta. Do me thonë terenet nuk janë të përshtatshme për natyrën e bisedave. Ato bisedat cilat duhet mu bo këtu, eventualisht me pikpytje në living, po bon pikrisht atje ku do me mbretru qetësia absolute. E që rezulton me qenë dhoma e gjumit. Ra pa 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 pam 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 pam. But you are always like, but this is life. Me këst. Që të ka një kënu për jashtë? E këndoj Kushtrimi më vdiq fare më. Në zbukur. Hajde se na e prishi pia që parë. Hajde na bëta pyetje tjera. Habe, sa mirë ishim të folë pa zotin, këtë muhabet e Do muhabet. Ani, normal, normal. E kuptojmë, kemi kuptu dhe vazhdojmë me kuptu. Jo, pas bisedës së sotme unë s'merrem më me të. E kam ndarë mendjen. E identifikova. Okej, Gertusha, ta e din ti mas mirë ti. Nëse ja apo s'ja vlen. Ku të bazohemi? Në qëto gjana? Gjeologjike, që si punë, eksplorime. If was Eddie, okay, but Limi?